Si t'u duk vetja, të lutem, ma thuj, ama. A të pëlqeu vetja ty? Rogert, të lutem, ma trego pak. Se më duket edhe si i përndjekur. Sikur po të përndjek ty unë ty. Ma kthej çik këtë përgjigjen. A, si t'u duk, more, mund të thysh, m'u duk mirë, m'u duk shumë mirë, m'u duk keq, m'u duk që s'du me të thonë asnjë lloj përgjigje, a mundesh A mundesh të më kthesh përgjigje kësaj pyetje gazetareske? Se ti je gazetar i fortë dhe bën kështu lloj pyetjesh. Ma trego çik si t'u duk vetja aty? T'u duk i shpift? T'u duk si maniak? T'u duk si i dashurum me ate? T'u duk si partnere? Loje? Si t'u duk? Si t'u duk ajo? Rogert, të ma kthesh këtë përgjigje të lutem. A mundesh të më kthesh këtë përgjigje? Si t'u duk vetja aty? Ë? Si t'u duk vetja aty? Përndjekje, përndjekje. Të pëlqeu ajo video? A të pëlqeu ajo video o Rogert Sterkaj me Juelën? Se mu m'u duk shumë, shumë intime. M'u duk që ju dy pëlqeheshit shumë dhe tashi nga ajo mbrëmje që pash mbrëmë unë atë prime-in, unë do ju rri nga mrapa, do t'ju përndjek të dyve. Do t'ju kap gjitha fjalët, gjitha gjërat dhe do t'i plas në fytyrë ty, si s'ja plas, si s'ta plasi produksioni, thanë ja Rogert ku je. Tashi do ma tregosh paktën si t'u duk vetja kur e pe atë video. A të pëlqeu vetja apo jo? Se do do e pyes dhe Juelën. Ta pyes dhe Juelën apo jo? O Rogert, pse nuk flet Rogert? Rogert, pse nuk më thu, pse nuk më përgjigjesh pyetjes si t'u duk video mbrëm? Si t'u dukën pamjet që t'u dha ky ky televizori i madh këtu përballë teje? A t'u duk vetja i dashurum? A t'u duk vetja lojtar? T'u duk vetja bob? T'u duk vetja manjak? T'u duk vetja njeri mashtrus që mashtron një femër për për t'i thonë që me ty do të çojnë në pesëshen finale? Pra dhe ti pra je një një mashtrus si puna e Mirit që shef vajza të reja dhe i mashtron dhe i premton shumë gjëra për t'i dhënë sukses në jetën e vet. Ha Rogert, si të duket kjo Rogert? Vizi fijet. Jo, jo, si të, a t'u duk? Rogert, apo a duket vetja pak mashtrus Rogert? Rogert, si të duket vetja? A të pëlqeu pamja aty Rogert? Se mu m'u duk shumë, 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 shumë e shëmtut. Rogert, a mund ma tregosh si t'u duk vetja aty? Të lutem Rogert, se tashi do të dal dhe me ty përndjekës. Po ti s'ke fytyrë me dhënë këtë asnjë lloj përgjigje, sepse e pe vetë shumë mirë se sa shëmtut ndejte aty. Rogert, të lutem ma trego çik si t'u duk video me Juelën aty. A Rogert? Të lutem Rogert. A t'u duk si tip manjak seksual Rogert? Se kështu m'u duk mu. Rogert, a nuk të vjen turp që po ja merr fytyrën një vajze këtu që quhet Juela Nikolli dhe që do bëhet një artiste shumë e madhe, të cilën ti po ja pengon këtë karrierë për të arrit ato gjëra që ti don këtu që unë ke thonë, ke deklaru që unë bëj çdo lloj gjëje, çdo lloj poshtërsire këtu për të fituar një çmim. Unë kam ardhur këtu për 100 milion lek dhe bëj çfarë du vetu, vetë çdo lloj gjëje në përdorim dhe O Shëndrit. E. Ato më përndjek mu. A more vesh? Më thuj një çik. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem edhe një herë, ma thuj një çik. Si t'u duk vetja aty aty? A si e pe veten tate aty? A t'u duk shëmtut?